Përshëndetje, receta për sot është sa e thjesht, aq edhe e shijshme. Përgatitet shumë shpejt dhe me pak përbërës. Vazhdojmë me përgatitjen. Si fillim do të na duhen 3 vezë, 100 ml qumësh, qumësh që është në temperaturë ambienti, 60 ml vaj, përzije mirë të gjithë përbërësit, tashmë do t'i hedhim kripën, gjithsej 1 lugë çaji kripë, piper të zi, dhe të vazhdojmë t'i përzijem përsëri. Për këtë recetë kam përdorur rreth 300 gram miell, 1 gotë. Miell më parë kam setur. Të vazhdoj të përzije derisa mielli mos ngelet më me kokrisa dhe të krijohet një masë homogjene. Si shikoni, mielli është shtretur plotësisht. Do t'i hedh 3 patate mesatare, të cilat i kam ngrirë në rende, 2 karrota, të cilat gjithashtu i kam ngrirë në rende, 50 gram djathë kaçkavall. Do vazhdojmë t'i përzijem mirë të gjithë përbërësit. Nëse masa del pak e trash, mund t'i hidhni pak fare qumësh për ta holluar paksa. Masa duhet marrë këtë konsistencë. Pasi i kemi përzier mirë, do t'i hedhim pluhurin pjekës ose sot buke. Gjithsej kam përdorur rreth 5 gram pluhur pjekje. Vazhdojmë ta përzijem mirë derisa pluhuri i pjekës të mos ngelet me kokrisa për të shkrihet plotësisht. Dhe tashmë e kemi gati. Do ta vendos në një tavë të cilës poshtë i kam shtruar letër pjekje. Nëse nuk keni letër pjekje, mund ta lyeni me vaj ose me qalp. Masën do ta përhapim në tavë në mënyrë të barabartë. Sipër do t'i hedhim vaj. Në këtë rast kam përdorur vaj ulliri. Dhe rozmarin. Unë kam përdorur rozmarin të njohur, por mund të përdorni dhe rozmarin të thatë. Gjithashtu, unë do t'i hedh dhe piper të zi, por piperi është sipas dëshirës, mund dhe mos ja hidhni. Do ta vendos të piqet me 200 gradë për 30 minuta. Furra është ngrohur më parë, por pjekja varet dhe nga furra ndonjëherë, kështu që shikojeni me sy her pas here. Siç e shikoni, tashmë është gati. Është një recetë shumë e thjeshtë dhe shumë e shijshme. Para se të pritet, duhet ta leni që të ftohet plotësisht. Nëse e doni më të trash, mund të përdorni tavë më të vogël, por ne e pëlqejmë kështu të hollë. Nëse e provoni recetën, ju bëft mirë. Faleminderit që më ndiqni.